Jemi rikëtuar në apsirën e intervistës, kam në lidhje të drejt për drejt me Skype, Gëzim Hoxha, ekspert rrugor. Zoti Hoxha, përshëndetje, faleminderit që jeni në studion e Ora News. Përshëndetje. Për gjatë 24 orëve të fundit, nga e martë në mëngjes, shënohen 6 viktima si pasoj aksidenteve rrugore në vend. Sa shqetësues është ky fakt? Ky fakt është shumë shqetësues dhe natyrisht nuk do heci me temp të tillë. Këto nga njerë aksidentet janë të rastësishme që ndodhë njëri pas tjetërit dhe me shumë viktima. Shpresoj dhe dëshiroj që të mos kemi më gjëra të tilla, sepse me të vërtetë janë bërë një situatë e frikshme në qarkullimin rrugor. Si pas instatit, muaj prill ka shënuar 104 aksidente nga 51 që numëroheshin në prill të vitit 2021, i cili ka qenë totalisht i bllokuar për shkak të pandemisë. Kemi një rritje prej 104%, 12 viktima vetëm në prill. Po, faktikisht është rritur intensiteti i lëvizjes mjeteve. Natyrisht dalim nga një situatë ku qytetarët kanë qenë të stresuar, dhe ky stresim natyrisht sjell një logjik jo normale tek njerëzit, pra ka shumë njerëz që janë traumatizuar. Do të thosha që është e nevojshme testimi i njerëzve. Njerëzit në radhë parë duhet vizitohen njerëz sepse me të vërtet po u thonë një gjendje jo të mirë mendore. Pra, mendoni se drejta për të pasur, për të drejtuar një automjet duhet vi më herët nga kontrolet fizike fillimisht, si e shihni? Po pa tjetër që duhet vi nga kontrolet fizike të njerëzve, ka shumë njerëz, ne nuk kemi bërë një filtr të njerëzve që marrin lejen e drejtimit. Ne bëjmë një kontrol rutinë të tyre, po jo një kontrol të specializuar. Italia, ku ne edhe nga kemi marrë kodin rrugor, ka shumë vite që bën këtë lloj testi, pra njerëz që do të marrin një patent duhet të kontrollojnë njerë, a janë mirë mendërisht dhe i gëzojnë gjitha llojet e refleksëve që i nevojitet janë të mosdoshë për i drejtuar automjeti, ose jo. Pra ka një është një program kompjuterik i cili duhet të nënshtrohen njerëzit para se të hyjnë kurs, po duhet të nënshtrohen edhe njerëzit që përfshihen në aksident. Qoftë edhe një karambol të thjesht, duhet që patjetër të nënshtrohet sepse ka një shkak që lidhet me trurin. Veprimet e njeriu janë veprime që lidhen me trurin, nuk është veprime që lidhen vetëm me këmbën apo me dorën e shoferit. Dhe është menduar kjo nga autoritetet për t'u zhvilluar në vendin tonë? Jo, nuk është marrë një nismë e tillë, po duhet merret, sepse Italia ka 15 vjet që aplikon, ne duhet ta vëmë këtë, është domosdoshmëri vendosja e këtij kushti. Unë kam bërë këtë lloj testi vet, kam qenë në trajnim dhe e kam parasysh sa interesant ishte. Ata të japin kushte ushtrimit dhe të shtyp me dorën ose me këmbë pedalet, dhe në fund fare vetë paketa thotë ti nuk plotson kushtet për drejtuar mjet ose je mendërisht në rregull pra i ke gjithë reflekse. Kjo duhet, është domosdoshme për ne, jetëm në stres, e veçanërisht mbas sëmundjes së COVID-19. Dhe çfarë keni vënë re në këtë test që ju keni parë në praktik, pra në shtetin fqinë të Italisë, ndoshta në ato persona që janë testuar? Po, kam parë që bëhet selektimi tyre, pra nuk i lejojnë këto lloj njerëz të marrin leje drejtimi, sepse ne kemi raste që siç e rasti mbrapa te kampionat italiane që përplasën makina i drejtues më vës kishte 40 gjopa. Pra kam si që një njeri që ka 20 gjoba për shpejtësi të drejtojë përsëri makinën, kjo nuk është normale. Pra, edhe këto lloj njerëz në lëm vetë që qarkullojnë. Pra, ai është një shofer shpejtësie, është një pilot, më shumë dhe pilot shumë i mirë për shkuar garë ndërkombëtare, por nuk është për të ftuar në rrugë ku qarkullojnë njerëz kurse normale, ku njerëz vazhdojnë aktivitetin e tyre të përditshëm me familjen e tyre apo në punën e tyre të përditshme. Pra, duhet ndajnë këto lloj njerëzish së pari, së dyti duhet vendosur sanksionet ndaj këtyre njerëzve që kanë deri kur kanë raste të përsëritura që shpejtësia të kalon mbi 20 të lejuar, duhet patjetër që ndaj këtyre duhet të kenë rekorde kriminale të regjistruar. Pra, sepse ti je një kontingent i predispozuar për të vrarë njerëz. Pra, nuk është thati që rastësisht. Rastësisht është një herë, por nëse më disa herë, atëherë nuk kemi në kushte normale që ky njeri është i duhuri për të bërë këtë lloj lëvizje me automjet. Dhe për të sjellë në bisedën tonë të tjera shifra, vetëm në dy javët e muajit maj, pra ka një shifër të lartë që e kalon muajin prill për nga aksidentet me pasoj vdekjet, jo vetëm shkeljet e qarkullimit rrugor. Mendoni se ka edhe probleme infrastrukturore në vend që sjellin pra edhe aksidentet të shumta fatkeqësisht dhe me humbje jetësh?
Pasi ura rrugore është një gamë shumë e gjerë aktivitetet dhe primesh, ku përfshihet natyrisht edhe sinjalistika rrugore, e cilë edhe ajo ka të metat e saj. Po, ajo që bon, që kam unë dhe që e primare, është edukimi dhe këtu zëtë mjetëve. Po e ilustre pak më shumë në para viteve 90. Para viteve 90, sinjalistika nuk ka qenë fare, nuk ka qenë atë 2% e kësaj që ekziston sot. Mjetët kanë qenë shumë vështira. Ato mjetët që ngjitës që në shumë vështësi, sepse unë i kam marrë gjithë lojët e leve dërtimit që në 81-in. Makina, skotat me turi, zisat, gazet, gjitha këto, edhe i kam ngarë gjitha këto lojët, motocikletat, i kam ngarë gjitha lojët e mjetëve. Dhe kam parasysh, por, në të kohë, pregatitja, trenimi i dërzuzet mjetëve ishe trenim profesional. Njerëz pregatit ishe me dërzuzet mënyrë profesionale dhe mënyrë përkushtuar. Sot, nuk kemi atë standartë, duke mësë pasur atë standartë, në nuk nëzirim shoferat cilësorë, në nëzirim dërzuzet mjetët cilësorë, cilë pasaj bjene dhe nga bime dhe ajo cilë pasaj për kakrën e rrugëve dhe humje jetë nërëzishë. Pra, shihni më tepër edukimin e drejtuesve të automjeteve se sa infrastruktura e rrugëve, duke marrë edhe në krahasim atë çfarë that më herët në vitet e largëta. Po, po, pa tjetër, nëse njeriu përgatitet mirë, sepse këtu kemi të bëjmë me njeri që ka një licencë, pra vetë leja drejtimit është një licencë, që lejohet që të kryesh një lloj aktiviteti. Atëherë ti nuk e një lloj me një qytetar që zbret nga mali dhe kalon bie dhe bardha, ose një qytetar që kalon në rrugë. Aji nuk është i qertifikuar, aji nuk e ka iden se ku duhet e si mund të kaloj. Nërsa drejtuesi mjetit është njëri që i është nështruar një testi, ka bërë një program mësimor, një testi teorik, një testi praktik, pra është njëri që duhet të di mirë dhe të zvotoj mirë regullë dhe qërgullim rrugor. Nuk flasë si këmësori duhet jetë njëri i pa përgjeshëm. Absolutisht jo. Këmësori duhet jetë i përgjeshëm, por këtu ka dhe një problem që lidhet me infrastrukturën. Ne kemi vjetë kalimit këmësorve, kemi kudo, vënd dhe pa vënd. Ndërkoj që vjetë kalimit këmësorve dhe tjetë vetën së ma forës. Dhe nga si vënd tjetën nuk të vjetë kalimit këmësorve. Dhe për rrugicat që hynë nga rruga këmësore, hynë për rrugë dëgzimin e rrugës kajjes. Ndërsa në rrugën kryesore, si që është unaza e vogër dhe unaza madhe, nuk duke ketë absolutisht vjetë kalimit këmësorve, vetë vëndëve u ka së ma forë. Sepse semafori e ndalon drejtuesin e mjetit që qarkullon dhe rregullon lëvizjen midis këmësorit dhe qytetarit. Pra tek shkolla Vasil Çanto, tek shkolla Vodin Gabrani, para sa ditësh ka pasur një aksident ku një qytetar u dëmtua. Nuk e di fatin e saj, po dëshiroj të jetë mirë, por ai është një aksident i paralajmëruar. Unë kam thënë disa herë që ato vjet kanë lindur këmësorë në të vend duhen hequr. Për dy arsye. Së pari duken brezën e rikeq për të kaluar aty, gjithë fëmijët kalojnë atë vetëm në shkollë. Së dyti është sepse bie semafor, aty është vetëm 70 metra larg. Dhe nuk ka asnjë arsye të ketë dietë për mësuesit. Ne duhet të edukojmë fëmijët që të kalojnë vetëm tek semafori. Sepse aty do të thotë drejtuesi mjetit e ndalon semaforin, ndërsa tek vjetë që ne për mësuesit thuhet drejtuesi mjetit duhet të ulë me shpejtësi nga dërsuar deri në ndalim plot. Po kjo është fakultative. Pra nuk është se e ka të detyrueshme kur vjen ke vjetë ke lindësor të ndaloj. Jo. Deri në rrugë dhe ashtu që kanë për momentin. Edhe këmësori gjykon që e kaloi rrugën dhe të dy kanë njeriu me mjetin hyrën për plasë. Por profesori pastaj dëmtohet këmësori natyrisht dhe ne fillojmë bëjmë përsëri të njëjtat diskutime. Pra kjo kërkon një ide pak më të qartë. Po. Që duan ku duhet hequr dhe ku duhet bën vjetë ka një këmësorëve. Pra mendoni se këto problematika e qojnë kështu automatikisht Tiranë, si pasin statit një nga qytetet me më shumë aksidente për gjatë këtyre 4 muajve të partë të vitit 2021. Po mirë, Tirana ka më shumë lëvizje mjetësh, në Tiranë është përqendruar dhe popullësia dhe natyrisht këtu do të jetë numri më i madh, por është e papranueshme që ne të mbasim jetë njerëzish për mungesën e këtyre rregullave elementare, do thoshë se kanë rregulla elementare, nuk është fjala që është një gjë që ne nuk e parashikonim dot. Ka përvojë bota. Po të shkosh në botë, në rrugët kryesore, në UNAZ, siç kemi ne UNAZ-ën, siç kemi ne rrugën e Durrësit, këto rrugë që kemi ne që janë magjistrale kryesore të qytetit, nuk ka vije kalimi mësorësh. Absolutisht jo. Vije kalimi mësorësh janë vetëm tek semafori, kurse ne kemi vende pa vende këto rrisi për qytetin, por ajo që është më kryesore që unë vlerësoj është se bëjmë edukimin e njerëzve. Pra nuk edukojnë njerëzit, po i çedukojnë njerëzit.
Vetëm 70 persona vetëm gjatë 4 muajve të parë të vitit 2021 kanë humbur jetën. A janë këto shifra alarmuese për të ngritur kështu një alarm nga ana e autoriteteve? Çfarë duhet bëjnë autoritetet për të eliminuar kështu përgjakjen e rrugëve në vend? Po, unë kam thënë disa herë, por përsëri fjala nuk ka zënë vend. Se ka pak vëmendje ndaj sigurisë rrugore. Vetë Ministria e Infrastrukturës ka vetëm 2 specialistë në sektorin e transportit. Pra dikur ka qenë ministrim vete, tash ka vetëm 2 specialistë. Dhe kjo mendoj që është një zhvlerësim që është bërë sigurisë rrugore. Kjo kërkon të ngrihet një autoritet i sigurisë rrugore. Autoriteti i sigurisë rrugore një lloj si autoriteti i ushqimit. Pra ne kemi institut të shëndetit publik, ne kemi laboratorë që bëjnë analizat e ushqimeve, ne kemi etiketë që vendosin ushqimeve, dhe gjithatë kemi një autoritet mbikëqyrës që mbi të gjitha dhe që bën, si më thënë, harmonizimin e gjithë veprimeve që duhet bëjnë. Është domosdoshëm një autoritet i cili i normon të gjitha këto dhe i vë të gjithë dikasteret në punë të koordinuar me dyshtyra. Pra po të pyetësh, nëse në rendi thotë unë jam shumë rregull, i kam gjërat në rregull. Nëse infrastrukturës edhe ne kemi në rregull çdo gjë. Ku ta di unë, gjithë shkollat thotë po ne bëjmë mësim dhe bëjmë edukim. Gjithë me patër kush i bën aksidentet. Prandaj kërkohet një autoritet që të mbikëqyrës për të thënë të gjithë të tjerëve për të vogës të rrugës, për të thënë endë pronar të rrugës, sepse bashkia është endë pronar e rrugës e përgjigje për sigurinë rrugore, në atë por, nuk shoh që ketë një njeri që është mbi këta, mbi palët, që të raportojnë parlament. Dhe parlamenti pas mbi këtë bazë të vendosi se ku të bëjmë prioritetet dhe si të ndërtuar kjo. Cilat janë grupmoshat, le të quajmë kështu, më problematike që janë konstatuar sa i përket aksidenteve të ndodhura? Ka shumë aksidente me bicikleta. Bicikletat tek ne kanë marrë të drejtën e qytetarisë që nuk ju takon. Flitet për qarkullim me bicikleta, por për qarkullim me bicikleta në vendet ku ju takon. Bicikletat tanë qarkullojnë ku nuk ju takon. Dhe bëhen premis për aksidentet. Veçanërisht ne kemi aksidente me kamion, kamionet e mëdhej që kemi ne, janë të lartë, ata nuk shohin poshtë, nuk i shohin biciklistat, pa ata nuk shohin as këmbësorë. Prandaj ve ai rregulli që ndalohet qarkullimi i kamionëve ditën në qytet, nuk ka të bëjë me plurin dhe zhurmën që bëjnë ata. Po ka të bëjë më tepër me normalizimin e këtyre lëvizjeve të qytetarëve, sepse kamionet i vrasin qytetarët. Dhe ne kemi pas aksidente me bicikleta, kemi pas aksidente me këmbësor që janë bërë me kamionëve. Kamionet betonierë të gjejnë dheun. Pra nuk mund të qarkullojë ditën këto. Janë një premisë e shtuar për aksidente. Prandaj është domosdoshme që të jetë parasysh kjo. Së dyti, grupi moshë më i rrezikuar janë të moshuarit edhe fëmijët. Është një grup moshë që ka reflekse më pak të zhvilluara, që i prejtëve në kalimin e kohë fillon i gunën reflekset, edhe fëmijët që si kanë fituar akoma reflekset dhe nuk e përcepën dot se të largë është makina, kur duhet kalonë, dhe si duhet kalonë, dhe si duhet të ruaj për saj. Këto janë dy grupë moshën rrezikuara. Po sa i përket grupë moshave të drejtuesve të automjeteve, ata cilët pra shkaktojnë më shumë aksidente? Grupë moshën 24 dhe 35 vjeqë. Kjo ndohë sepse ata fitën një loj besu shmërien vetë vete, ju duke sigur gjithë gjë janë gjendë të bëjnë, faktikisht nuk e bëjnë ata. E bërë makina e cënë. Ata mendojnë se të vrapojnë vetë, këtë i fërë të vrapojnë, nuk kanë fuqit të vrapojnë fare, po duke më burën me makinën. Po kjo është një dukuri negative e njerëve që duon të duken, edhe kërën të rëshë të shmërije. Nga këtë besim, shkene dhe regullë dhe qakullin të rëgorë, duke menduar se unë mund t'i kalojë këto, se do të pa problem. Dhe aje që është dukuri është që natën e së qumë shpejt, në du se mjetëve, sëse policia nuk është gjatë natës, dhe dyta, semaforët janë që ndërën gjithë mund të ndezë me bitën portokalli, që dhe të thotë kalimi kujdeshën për kryzim. Por, duke menduar që unë kaloj, heci me shpesi dhe pasaj për plasen, duke humur jetën. Natyrisht, nuk ka pak raste që përdojnë dhe pi alkoholike ose narkotikë të ndryshëm dhe pasaj përfundojnë me pasoj jetike për jetën e tyre ose jetën e tjerëve.
A mendoni se ndryshimet në kodin rrugor, apo qofte dhe heqja e pikve të patentës, edhe gjobat të vendosur, a mendoni se do t'i sensibilizoj qytetarët? Ajo ka një ndikim pozitiv, po e kërkon të ndërputët edhe të futën shumë element të tjerë për të edukuar atë. Ndoshta dush, kjo duhet shteti, duhet të ngrej një grup dhe të merret me ripurim e kodit rrugor. Kodi jonë më nuk mund të arënohet më, se ka shkuar armë bi armë dhe armë bi armë. Arna të mbajnë më. Pra, edhe arna e keqja është se këto arna bëhen vetëm nga policia e shtetit. Pra, policia e shtetit është një hallë shumë e rëndësishme sigurisë rrugore, por shallë e fundit. Duhet më parë edukimi, duhet më parë praktika, duhet më parë autoshkolla, duhet komisionerët, duhet gjitha këto të punë fare është policia që duhet kontrollojë zbatimin e këtyre. Tek ne policia ka dalë para. Policia bën ndryshime, policia bën këto, policia bën dhe gjobat. Nuk duhet të ignorojë rolin e tyre. E thash edhe një herë, është më rëndësishme, ata punojnë, sakrifikojnë, por duhet të krijohet mendimi në strukturë shtetërore, duhet të krijohet një mendim më sakt. Pra që për të dhënë përpërsi, duhet të ndërtohet shoqëria civile që është pa interesa. Gjithë që kanë interesa brenda, pastaj e trajtoj problemin pas interesave të tyre. Ne kemi të kollajt, ne kemi vendjo i zhvilluar, por ne kemi kollajt se mund të kopjojmë të vendet e zhvilluara. I kopjojmë dhe përshtasëm dhe ka që kodi italian që kemi pasu, që kemi marrë ne, që atërë, dhe të një të lorë 20 vjetë. Nëse këtë kod rrugor, dhe të marrë të shqit italian ka e mbëllu. Marrë më kod të përshtasëm, një grupë përme, nuk është me i, nuk ka një kod sot madhe, edhe kjo do të bërë njëre mirë, nuk mund bësh kod rrugor me 19 vjetra. Nuk mundet dhe pastaj ngelemi këtu ku jemi, klasin për ditë nuk riparojmë dot asgjë. Dhe për ta përmbyllur bisedën tonë, mendoni se vihen re probleme në akt ekspertimin e aksidenteve apo raportet që bëhen pas aksidenteve, si e keni parë ju si ekspert? Jo, unë mendoj që këtu duhet patjetër të dalin kriteret një herë për ekspertët. Nuk mund të bëj ekspertizë kushdo. Ekspertiza është shumë delikate. Duhet të kesh njohuri teorike, duhet të kesh njohuri praktike, duhet të njohësh mirë ngarjen teorike, që faktikisht unë nuk e di kush e bën në shkollë, por vetëm kam bërë 400 orë ngarje teorike. Teorikisht si ngjitet makina, si ngjitet terren malor, si ngjitet terren moshalor, si ngjitet në rër, si ngjitet në mal, si ngjitet në fush, me këmbë pjerësie, pa këmbë pjerësie, pra janë elemente përmbysës. Këto elemente nuk i bën sot në shkollë. Tash marrin ka lloj marifetesh, por problemi është që ne nuk bëjmë një analizë që të dimë nesër. Nëse ngjitet makina me timon të prerë, nga shkon timoni, nga frenohet me timon të prerë, nga shkon timoni, nga shkon kjo, si ndikojnë gomat, si ndikojnë pra është një profesion që është si shprehje që thuhet inxhinier mekanik. Dojmë i prokuror dhe thash, ora ç'a bëni se po i merrni njerëzit në qafë. Unë tha po që inxhinier mekanik tha për mushën rregull, tha unë marr jap bëj ekspertizën. Po mirë, atë inxhinier mekanik që ke ti, ma jep mua i thash që të më rregulloj pak sahatin, se sahati me mekanizma mekanike. Jo, atë nuk di. Po edhe ky është sanat i vogël, si punë sanat të saj, nuk është ekspertizë, nuk është ti mjafton ti është inxhinier. Por kërkon njohuri shumë specifike dhe kodi procedurës penale për të qenë sakt. Person me njohuri të posaçme. Je inxhinier mekanik, po unazë nuk di ta bësh, e di ta bëj argjendari. Ai që merr argjendarin, pra inxhinier mekanik po ti unazë nuk di. Inxhinier mekanik po sahati nuk di. Jan edhe ky është një profesion shumë i ngushtë që kërkon një kualifikim shumë të ngushtë. Zoti Hoxha, ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë në Ora News. Faleminderit juve.